ky dështimi amerikan a bën që aksionet që ata kishin taksur për opozitën t'i kalojnë e dramës? Unë kam thënë dhe për para dhe është diskutuar kjo, dhe më thënë demokratia edhe vlerat e një shtetit drejtës nuk bën me eksportim. Dakor, t'ja përdo unë. Ka eksperienca që dështuan në Irak, në Afganistan, në... Nuk bën me eksportim dhe kjo është. Me gjitha të, Amerika nuk shikon, nuk e mendon që ndërtoj ato vlerat demokratike që bota i ka ndërtu për 200 vjetë. Po kjo të rikoj dhe një hipokrizi të shqiptarve, të cilët, ndërsa bërtasin për pro-amerikanizm, këte i dollën, në më thënë, kundra. Pra, vim ke ajo që shqiptarët nuk votën për vlera ideore, për vlera kuptare, për no, janë mercenarë që votojnë për Beon ose për Bajraktarin. Kaq e kanë shqiptarët kujtën. Pra, Berisha nuk e shohën për njëri të vlerave perëndimore, sepse Berisha edhe e tregoj së fundi, nuk ka asë një vlerë perëndimore. Asë nuk ka pas, asë nuk ka. Ka qenë thjesht një demagog që ka api momentin. Situatën në 90-ën, e përdori shumë mirë në favor të gënjeo dhe përëndimin që ky është njëri me vlerë përëndimore, mi po njëri unë nuk do të jashtë lëkurës vetë, ka një shprejë veriore. Dhe Berisha nuk dilë të do të jashtë lëkurës vetë, jashtë natyres ti, jashtë formimit ti, jashtë karakterit ti, nuk dilë të do të, dhe ja ku është fundi. Pra, përsa i përket asaj që Berisha trumpeton, patriotizmin, vlerat dhe akuzon në ramën nga mjesin darkë për trafi kombëtare me Vučićin, kjo që ka bërë Ilir Meta dhe Sali Berisha me himarën, me emrimin këti belerit në kryetë, është trafi e hapur që shqiptarët po të kemë pak në djenë kontare, se mos në bëhet vëndë për parti, duhet i marrën me shqelba dhe dishduken, me shqelba, dhe më në të fushës një kalë të roje, në një situatë tjilë, dhe këtu ka përgjithsi, sepse... Po mos më diqë pyët jetë, o, demaliaj, mos më diqë pyët jetë, o, bu. Të mbarojmë njerë temën e Partisë Demokratike, apo do me ju shmangë analizës Partisë Demokratike, të blenë edhe ty, të kapën. Papa, mu më blejnë sa këne, sa ne, gjimë të ndërë. Apo të kërsnun me dosjen, të nëzorën dosjen.